Super Mario's businessman, gjithashtu edhe konsulent biznesi, janë mbledhur të gjithë bashkë në këtë sallë nga Amerika, Britania, apo dhe nga vendet e tjera të Europës e më gjerë, për të ndarë eksperiencat e tyre, për të ndërtuar lidhje, gjithashtu edhe për të mësuar dhe mbështetur njëri tjetrin. Marcela Biaudjak prej vitesh punon dhe jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si organizuese e këtij eventi në Shqipëri, por edhe të shumë eventeve të ngjashme në SBA, tekson se fokusi i takimeve të tilla është krijimi i marrëdhënieve të reja me supermarketëve shqiptar, si dhe ndarja e eksperiencave. Por si e nisi këtë iniciativë për të bërë bashkë supermarketet shqiptar nga e gjithë bota? Mendoj që kur ndodhi pandemia, shumë njerëz u lakmon që të hapin një supermarket apo një biznes online. Një nga këta isha dhe unë, hoqja dorë nga korporata dhe vendosa të kisha më fleksibilitet, hapa agjencinë e marketingut. Por vërejtë që nuk është se ke mbështetje, nuk është se ke platforma apo mundësi që të paktën të di çfarë të bësh, të mund të jesh ekspert në një fushë apo në të gjitha. Me vullnetin që pata, hapa një grup në Facebook, nuk mendova që do bësh çfarë është bërë sot dhe ftova gjithë supermarketin shqiptar në tërë botën. Ky grup u rrit aq shumë sa njerëz kanë krijuar bashkëpunime bashkë, kanë krijuar miqësi, relata dhe nisa eventet në Amerikë, sepse jetojnë në New Hampshire shpas, bërëm në connecte dhe shumë njerëz e panë që doni më shumë nga këto evente. Dhe supermarketet shqiptare në Kosovë, në Tiranë ma kërkuan. Kështu që prandaj kemi ardhur në këtë event sot për të mbledhur supermarketin dhe për të bashkëpunuar, për të ndarë idera dhe për të bërë një farë network, pra lidhje më të ngushta me njëri tjetrin. Por si po ndihmojnë njëri tjetrin shqiptarët në biznesbërje në Shqipëri, si dhe gjithandej nëpër botë, ku vështirësia është edhe më e madhe se sa në vendin tonë? Mendoj duke patur parasysh si ka evoluar teknologjia këto 5 vite të fundit, një supermarket shqiptar nuk i mungon asnjë të depërtoj një treg të madh, sepse ke rrjetet sociale, ke website, shumë kompanira amerikana apo dhe të huaja nëse janë në Europë, janë të hapura që të marrin biznesmen edhe nga Shqipëria, mbas me kosto më të ulët për ata, por janë të hapur bashkëpunim. Pra, kjo nuk e mungon supermarketet shqiptare të evolojnë, por duhet të dinë dhe ata të mësojnë çfarë duhet që të depërtojnë në tregun amerikan. Dhe gjë më mirë janë relatat. Pa relata, nuk është se mund të depërtosh në një kompani që mund të jetë një nga 500 kompani më të mëdha për shkakun në Amerikë. Duhet të kesh një farë lidhje, një farë prezantimi. Sado strategji të mirë marketingu të bësh, strategji shitje, nëse ti nuk ke atë referencën që më thoi që hej, unë e njoftë person, bëj një punë të mirë, njoftë kompani, do jetë shumë e vështirë për ata për të hyrë. Prandaj më konfort të organizoj këto evente, networking, pra lidhje bashkëpunime, që të gjithë domethënë të kenë mundësinë si jo, mjafton të kesh një lidhje, një ndjesh në kohën e durë, në vendin e tur dhe jeta dhe biznesi mund të ndryshoj përgjithmonë. Si pas Beraktarit, pjesa e rëndësishme ku si përmarsit bëhen bashk është se mësojnë nga eksperienca dhe kryojnë lidhje apo kontakte bashkëpunimi, të cilat do të jenë të vyera në të ardhmen e biznesit të tyre. Eventet e komunitetit biznesit janë shumë të rëndësishme. Si për marsit, bën një rrugtim jo shumë të lehtë dhe shumica për tyre ndihem vetëm gjatë këti rrugtimi, duhet marrin vendimet vështira, edhe ana psikologjike gjithashtu ndikon, kështu që eventet të tila bën që ne si për marsit të ndajmë të gjitha sfidat e jetës përditshme të biznesit bashkarisht dhe të kuptojmë që nuk jemi vetëm, të gjithë kemi problematika dhe sfidat të ngjashme dhe rrugtimi bëhet më i lehtë kur ke një komunitet që mbështet njëri tjetër. Unë organizoj shpesh evente biznesi dhe eventet biznesit kryesisht kanë shumë qëllime për të mësuar, për të bërë networking. Pjesa më e rëndësishme është për të bërë networking, sepse ti mund të mësosh edhe duke hapur YouTube-in, duke ndjekur një podcast, po ndërkohë pjesa më e rëndësishme për biznesin janë lidhjet. Pra ti krijon rrjetëzim me persona të tjerë që ti në të ardhmen mund të kesh punonjës, mund të kesh partner biznesi, mund të kesh mentor biznesi dhe gjitha këto ndikojnë që ndoshta të kesh edhe më shumë vizibilitet për biznesin tënd në një komunitet të tillë biznesi, në evente të tilla. Tomorko Kona është një supermarket shqiptar i cili jeton dhe punon në Britaninë e Madhe. Përpose është koreograf, ushtron profesionin dhe si konsulent biznesesh. Ai ka ardhur në Tiranë në eventin e supermarketëve shqiptar për të krijuar sa më shumë lidhje me biznesmenët shqiptar nëpër botë. Ndihmoi bizneset e vogla, duke filluar nga fillimi si startup deri ke bizneset deri diku ke 15 milion pound. Jetojnë në Britani, ka marrë pikërisht për këtë event. Është një nga eventet me të vërtet të munguara të gjithë diasporës, po sidomos bizneseve të vogla, dhe jam shumë me të vërtet shumë entuziast që tani kemi një iniciativë që ka ardhur nga Amerika, po e sjellim në Shqipëri dhe po ndihmon gjithë bizneset e vogla, gjithashtu duke i dhënë edhe mundësi njëri tjetrit të network, do të thonë të ndërlidhen dhe të flasin njëri tjetrin, duke shpërndar ato talentet, sidomos biznesin gjithë botën.
pritshmëria është e natyrshme për të njohur bizneset e tjera, për të bërë lidhje me bizneset e ndryshme në Shqipëri dhe në diaspor sidomos, dhe për të mbështetur, për krahur njëri tjetrin, që të gjithë të përfitojnë, jo vetëm nga ana financiare, por gjithashtu edhe nga ana influencës dhe nxjerrjes atij prestigjit pozitiv që kanë biznesmenët dhe shqiptarët në të gjithë botën. Këti takimi u bashkua dhe Frida Beda, e cila është mentore meditimi, e cila jeton në New York prej vitesh, ndërsa mbështetja për bizneset shqiptare nuk ka munguar asnjëherë nga ana e saj. Ajo që bëjon është shumë specifike, edhe jetojmë në një revolucion teknologjik të madh, dhe stresi, ankthi është më i madh, sepse nuk dihemi të mjaftueshëm, qoftë në New York që jetojmë, qoftë në Tiranë, dhe pashtë e arsyshme një podcast për botën shpirtërore, për ato që s'merë njerëzit me brënda. Dhe mendoj se është një gjë shumë e mirë që të vimë sa më afër, të kuptojmë ato sfida tona, poshtë e larë. Tani, që përfitimi, nuk e di. Unë thjesht e mbështes gjithmonë bizneset shqiptare, kudo që jam, eventet, gjithmonë filmat, jam gjithmonë e pranishme. E quaj si këtë mund të bëj unë për kombin edhe bëjtë.